Njeri nga të akuzuarit për vepra terroriste në rastin Badovci tha se Teliçeni planifikoi të hajë syfyri një vakt ushqimi gjatë kohës së Ramazanit. I akuzuari Milazim Haxhiaj përmendi syfyrin duke u përgjigjur pyetjes së avokatit Bajram Tmava se pse kishte dërguar Betem Ibrahimaj Teliçeni Badovcit në korrekt të vitit të kaluar. Haxhiaj tha se këtë e kishte bërë pasi Ibrahimaj i kishte kërkuar që të shkonin tek ky liçen për të ngrënë. Ai tha se për këtë qëllim i kishin bler 5 hamburger. Betem Ibrahimaj ishte në arrest shtëpiak dhe është njëri nga të akuzuarit ndërsa ende ndodhet në arrati. Për të është veçuar procedura. Bashkë me Milazim Haxhiajn për përgatitjet e veprave terroriste ose veprave kundër rendit kushtetues dhe sigurisë nga Prokuroria Speciale akuzohet Besnik Latifi, Gazment Haliti, Milazim Haxhiaj, Betem Ibrahimaj dhe Enes Latifi, ndërsa Fehmi Musa për ndihmë në kryerjen e këtyre veprave. Akt akuza i ngarkon të akuzuarit se në korrekt të vitit të kaluar kishin shkuar Teliçeni Badovcit afër Prishtinës me qëllim të injizojnë një video propaganduese, në të cilën planifikonin të lexonin betimin ndaj udhëheqësit të organizatës terroriste Shteti Islam, i njohur me shkurtesën ISIS. Avokati Tmava pastaj e pyeti Haxhiajn se si i shpjegonte ai disa foto të realizuara ku shihej me armë. I akuzuari tha se fotot i kishte realizuar nga vitet 2005 deri në vitin 2010, kur ishte i ri ndërsa donte të imitonte ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Haxhiaj tha se nuk është për krahasje ISIS-it, ndërsa është penduar pse është gjetur në atë situatë në Badovc. Në seancën e sotme para Haxhiaj duhet të mirrej në pyetje e akuzuari Gazment Haliti, por ai vendosi të mbrojë në heshtje. Seanca e gjykimit në rastin Badovci ishte e mbyllur për kamera, ndërsa u lejuan të marrin pamje vetëm në 3 minutat e parë. Përgatitja e veprave terroriste ose vepra penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës Kosovës.